RG Group sjell panairin tradicional me çmime fabrike deri minus 50% nga e hëna 1 qershor deri të shtunën 6 qershor 2026. Ju mirëpresim në eventin më të madh të vitit, një panair unik me oferta direkte nga fabrika. Përgatituni për një eksperiencë blerje ndryshe ku ju presin zbritje të jashtëzakonshme deri minus 50% në një gamë të gjerë produktesh cilësore. RG Group fton të gjithë qytetarët të përfitojnë nga kjo mundësi e veçantë, pasi evente të tilla organizohen rrallë dhe sjellin oferta që nuk duhet humbur kurrë. Oferta përfshin kategori teknike bardhë, aparatura për amvisëri, elemente kuzhine, pajisje elektroshtëpiake, kondicioner inverter, flladitëse, pishina, biçikleta Rapid, vetura me bateri për fëmijë dhe trotinetë, Karrige zyre, produkte për kopsht, tavolina dhe karrige kopshti, kositëse bari, laminat, sanitari, vegla pune e kurishte dhe shumë më tepër. Brende të njohura pjesëmarrëse, Samsung, Philips, Beko, Gree, Black Decker, Stanley, Rider, Vivax, Fuego, Rapid, Turquoise, Vario, Jupol dhe shumë të tjera. Andaj mos e humbisni këtë rast për të blerë produkte cilësore me çmime të jashtëzakonshme. Ju mirëpresim në RG Group, rruga industriale Tetovë, nga e hëna deri të shtunën. RG Group, gjithçka në një vend. RG Group sjell panairin tradicional me çmime fabrike deri minus 50% nga e hëna 1 qershor deri të shtunën 6 qershor 2026. Ju mirëpresim në eventin më të madh të vitit, një panair unik me oferta direkte nga fabrika. Përgatituni për një eksperiencë blerje ndryshe ku ju presin zbritje të jashtëzakonshme deri minus 50% në një gamë të gjerë produktesh cilësore. RG Group fton të gjithë qytetarët të përfitojnë nga kjo mundësi e veçantë, pasi evente të tilla organizohen rrallë dhe sjellin oferta që nuk duhet humbur kurrë. Oferta përfshin kategori teknike bardhë, aparatura për amvisëri, elemente kuzhine, pajisje elektroshtëpiake, kondicioner inverter, flladitëse, pishina, biçikleta Rapid, vetura me bateri për fëmijë dhe trotinetë, Karrige zyre, produkte për kopsht, tavolina dhe karrige kopshti, kositëse bari, laminat, sanitari, vegla pune e kurishte dhe shumë më tepër. Brende të njohura pjesëmarrëse, Samsung, Philips, Beko, Gree, Black Decker, Stanley, Rider, Vivax, Fuego, Rapid, Turquoise, Vario, Jupol dhe shumë të tjera. Andaj mos e humbisni këtë rast për të blerë produkte cilësore me çmime të jashtëzakonshme. Ju mirëpresim në RG Group, rruga industriale Tetovë, nga e hëna deri të shtunën. RG Group, gjithçka në një vend.